أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أندريمي تكون الله جل شأنه وتفعل الجلوس بتفريتي مديك لفعل الرقوي فشديك السلوات التونة الرقوي محمد صلى الله عليه وسلم familje se ti shukrët e ti dhe gjithë besimtarëve që ndjekin rrugën e pejgamberit alayhi salatu wasalam deri në ditën e gjykimit. Së pari ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Çdo falënderimi takon vetëm Allahu xhallashanuhu që edhe këtë vit e organizum manifestimin tradicional për nder të lindjes pejgamberit alayhi salatu wasalam. Unë nuk du të zjas edhe me dy fjali e përfundova, veç du që në emrin tim edhe në emrin e gjëmatit e kryfës të falenderoj të gjithë kolegët të cilët son të jonë këtu me neve, kanë qëtë kohën edhe jonë këtu zbashku në këtë mëramje është bukur, posa qërështë falenderoj kryetari në bashkësisë islamet të ulëcinit, Blerim Bajraktari, për ndryshe imami Gjamisi Pinjeshit, i cili pas pak do ta drejtohet edhe me disa këshilla. Zoti ju shpërblet gjithve me të mirat e ti pa numërta. Po ashtu, du të falenderoj edhe të lust malin Zot që ti shpërblet me të mirat e kësaj dunjaje edhe me të mirat ahiretit edhe gjematin e gjamis se kryfës, këshillin e gjamis, gjematin gjithë juve që e keni mundësua dhe e keni përsëri, do thot e organizume këtë manifestim për ndërë të indjes pejgamberit alayhi salatu wassalam. Çdo kush prej jush, se cili prej nesh, për ndryshe, se cili prej nesh, ka bot kontributin e vetë, dikush në mënyrë financiare, dikush fizike, e në mënyrat e tjera, Zoti ju shpërblef gjithve. Inshallah, me njerë pasme, fjallit ja jep kryetarit e bashkisë islamit e ulqinit, imamit e fendik, Blerim Bajraktarit, pas taj në do të vazhdoj me Mevludi, me Mevludi Sherif, me Salavate dhe me disa ilahi të cilet ashtu si që kim zakon. Pas saj, dhe thot falim namazin e jacis, pas namazin të jacis, dhe dalim jashtë aty kim diçka, sa më fresku me diçka, edhe ata të cilet kontribun në këtë pjesën e ti ku këtej për jashtën, Zoti i shpërblef me ti, me të mirat e ti, të pa funde. Zoti ju shpërblef. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. فلندريمة تقنيتنا الله باتشا ومشير الله وشنبي بيغمبيرتون صلى الله عليه وسلم بشوفة تي بسميك بفاميل من تي بسميك dhe mbi të gjitha të të cilët ndjekin dhe pasojnë në rrugën e tij deri në ditë kur thot Allahu subhanahu wa ta'ala yawmun la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Deri në ditë kur nuk kanë dobi pasuria fëmijët, vetëm ai i cili del para Allahut me një zemër të pastër. Allahu subhanahu wa ta'ala e shpërbleft hoxhën e xhamis, xhamatin, për ftesën. Allah subhanahu wa taala e shpërbleft gjithve për prezencën, nga se në një kohë të tillë, ku njerëzit vrapojnë pas materializmit, ku njerëzit nuk bashkohen vetëm për interesat e kësaj bote, Allah subhanahu wa taala na mësoi neve që të mblidhemi dhe ta kujtojmë dhe t'i këndojmë pejgamberit tonë sallallahu alaihi wa sallam. Me e shbërthy jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam dënë kohë dhe kur bëhet fjallë për pak minutash nuk di ka t'ja filloj dhe ka t'a mbaroj për pejgamberin tonë sallallahu alaihi wa sallam. Gjatë gjithë historis ka pas njërës që kanë shkru histori. Mirë po në piramidin e njërësve të mdhen kanë qenë pejgamber të Zotit. Ku Allahu subhanahu wa ta'ala ka dërgu
kohë në çdo vend në gjuhë të ndryshme. Jo me dëshirën e tyre, por me dëshirën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Jo me parametrat njerëzore, por me parametrat hyjnore. E pejgamberin e fundit që Allahu subhanahu wa ta'ala e dërgoj si vull e gjithë pejgamberve, dhe me mrekulli të përjetshme dhe të pavdekshme, ishte Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Allahu subhanahu wa ta'ala i drejtohet pejgamberit në Koran dhe i thot wa ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin. Dhe nuk të dërguam ty o Muhammed vetëm se me shirë për njerëzimin. Pra pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ishte me shirë. Ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ai i cili i mëshironte të dobtit dhe jetimet. Pra, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk u zan askush që ti merr nëpër këmbë të dobtit dhe jetimet. Dhe zbriti ajeti ku tha Allahu subhanahu wa ta'ala, إنما يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Ata që e hajnë mallin e jetimit pa drejt, ata runa Zot do t'i mbushet barku i tyre me zjarr në xhehenem. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mëshironte shërbëtorët e tij. Pra Zejd ibn Harith apo Enes ibn Malik radiallahu anhu tha, i kam shërby pejgamberit sallallahu alaihi wasallam 10 vite. Asnjëherë nuk më ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për një vepër që e kam bërë pse e bënë, apo për një vepër që nuk e kam vepru, pse nuk e veprova. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mëshironte edhe gratë. Për Zotin është qesharake ku ndëgjojmë ne që e njohim Islamin, se si jo besimtar dëshirojnë për media me tregu se sikur se Islami i mohon drejtat e grave. Kjo është qesharake për ne që e njohim se si është sjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me gratë dhe se si Allahu subhanahu wa ta'ala ka garantu drejtat dhe nderin e tyre. Nëse e marrin femrën si vajzë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ai i cili ka vajzë dhe nuk e dallon me fëmijë të tjerë dhe nuk i bën padrejtësi dhe e edukon, i a garantoj xhenetin. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mbrojti drejtën e femrës si vajzë. Nëse e marrin femrën si gru, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, me i miri për jush është ai i cili është me i miri me gruan e ti, dhe unë jam me i miri me gruan time. Kjo është pra se si Islami garantoj respektin për gru. Po nëse e marrin femrën si nanë, a nuk tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se xheneti është në këmbët e nanës? Dhe se vepros sa dush, 150,000 musliman kanë dalë malzi. Shtoj ti uzaj dhe 150,000 tjerë, ko të kene se ti nuk i respekton prindrit dhe në bëshanti nanë. Pra kjo është vlera dhe pozita që Islami, Allahu subhanahu wa ta'ala dhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam i adhon
Thënë si vojë, si gru edhe si ma. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ishte i mëshirshëm me fëmijë. Sa që nëse shihte dhe dëgjonte se ndonjë fëmijë qante në xhami, pejgamberi aleyhi salam e shkurtonte namazin. Hasani dhe Hyseni kur hypshin mbi shpinën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, nuk e qonte kujt pejgamberi aleyhi salam prej sejdës, mos më aprish lojën Hasanit e Hysenit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i mëshirshëm edhe me katarët. Nga se vëllezër me katarët janë të dobët. Hyjnë tek grupi i të dobëtve, nga se i kanë poshtë epshi dhe shejtani. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i mëshirshëm edhe me ta. Sa që erdhi një i ri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "O i dërguari i Allahut, gjitha ndalesat i kam darë, vetëm një nuk kam mundësi. Ta nuk kam mundësi me endal i moralitetit." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me mëshirën e tij i tha: "O ti djalë, vallë, a ke dëshirë që dikush me bë i moralitet me vajzën tënde? A ke dëshirë që dikush me bë i moralitet me gruan tënde? A ke dëshirë që dikush me bëj moralitet me nanën tënde?" I tha: ja Rasul Allah, po dhe ma që ti bëni moralitet është vajza dikuj, është gruaja dikuj, apo është nana e dikuj." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra ishte i mëshirshëm edhe me jo besimtarët. E gjakosën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Mekën, e përzun prej Mekës, shkojnë Medinë e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, e bani shtetit, u këthy, dhe i dhun një rob një ata që e kanë përzan dhe e kanë gjakos pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Omeri radiallon dhe tjetë zorën shpatat, me ju hakmar, dërsa pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam i thajin i thfajt. Ky ishte pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. O vëllezër dhe motra, për sotin me jetu vetëm me disa hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të jetojmë më të përmbushur. Unë kam zgjedhur sonte vetëm një hadith me cek pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vetëm këtë hadith na me praktiku një jetën tonë, për Zotin do t'jetun të përmbushur shpejtnesht. Që thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam? La të hasedu, wa la të najëshu, wa la të dëbëru, wa kunu ibadullahi ikhwanë, el muslimu, ahul muslim. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, la të hasedu, mos e keni zili njëri tjetëri, mos e keni gjelozi njëri tjetëri. Qfar është gjelozia dhe zilia? Zilia është që me dëshiru që Allahu me largune të mirë nga vlaut, nga shoku ët, nga pojshia ët, qofta jo pozit, pasori, fmi e kshënër. Pra zilia është që ti me dëshiru që të vlaut mos me qenë prezent një mirësi që Allahu subhanahu wa ta'ala i a ka dhuru. Zilia, vëllezër, është një smundje e cila nuk shihet në sy, por shkatron shpirtin, shkatron trupin,
dhe mendjen e njerëzit. Nga dalet e zilis, është se ajeli i cili është i sëmur prej zilije, ajeli asë njëherë s'ka mundësi me qeni lumët. Dhe ajeli asë njëherë nuk ka mundësi me qeni përmbushën shpirtneshët. Sa i rrinë duke e hangër vetën për mrena, se unë s'kam dhe tjetëri ka. Se unë s'kam arrit dhe tjetëri ka arrit. Dhe në këtë mënyrë, i mbëllë dyrt e suksesit, se s'ka kohë me umar me vete, s'ka kohë me umar me terenin që Allahs më tala ja ka qenë, duke pas zili dhe duke umar me të tjerët. Dhe qëfar është me e keqja, se fiton në gjithërimin a Allahu subhanahu wa ta'ala. Për atë të pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, zilia i djek veprat e mira, sikur se i djek zjarë i drut. Pse zilin? Pse gjelozin? Pse haset? Thot i ben Sirini, një djetar i matë. Unë e këtë shprejhje e këmbun zyre tene. Mendoj se është thanja më e mirë që kontribon për me nashpëru zemrat tonë. Thot i ben Sirini, kur njetën teme nuk kam pas zinjë. Thot, si me e pas zili, një njeri i cili i ka dhanë Allah s.a. për i mirësive të kësaj bote dhe aj është për i banorëve të gjenetit. Pra nëse është për i banorëve të gjenetit, si me e pas zili gjenetlim? Si. Gjenetlim me e pas zili. Thot, po aj i cili është i ka dhanë Allah s.a. për i mirësive të kësaj bote. Po do tjetë për i banorëve gjëhnemit, valë për çka me e pas zili atë njëre. Në kështu thot e shërova shpirtin tim dhe zemën time, dhe nuk kam zili asë kënd njëtën tëmë. Pra të dhe zemë të ruar, qëfar thot Allah subhanë të halën Koranë? وَنَزَعْنَا مَا فِي قُلُوبِهِمْ غِلٍ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ اللَّهُ thot dhe i futan gjenet besimtarë që janë rrujt prej mosbesimit dhe largova prej zemrave të tyre urrejtjen dhe zilin. Thojnë djetartë, gjan e parë që Allahu subhanahu wa ta'ala ka vepru me banorët e gjenetit, e ka zhgull zilin prej zemrave tyre, nga se s'ka mundësi njeru me qeni lumëtën në gjenet, lumëturi 100% e me pas zilin zemrat e tyre. E për me i knaj që Allah s.a. dhe me i bat lumë të në banor të gjenetit, gjane po që ka ba, e ka zhgull zilin dhe hasedin dhe smirin për i zemrat e tyre. E kjo është këshila pare e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. La të hasedu, mos kemi zilin. Wala të në gjëshu, thot pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, mos mashtronin shqiptarin. Një koncept i gabuar që është të tregtarët, shumica të tyre,
mendojnë se njeriu nuk ka mundësi me arritë tek pasuria pa mashtru, apo pa marë kamat, pa i shpallë luft, Allahu subhanahu wa ta'ala e kështu me radhë. Vëllezër dhe motra nderuar, prej se kemi lehtë, Allahu subhanahu wa ta'ala ka caktuar për ne atë çfarë kemi me hëngër. E jona është me zgjedhë se pasurinë a dona me e fitu në rrugë halal apo në rrugë haram. Mirë po atë që ka caktuar Allahu për ne e hëngër. Dhe ata që nuk i besojnë këtij caktimi dhe rriskot Allahu subhanahu wa ta'ala, lodhen dhe mashtrojnë dhe mërziten dhe nuk i zhen gjumi për me arrit të pasuria. Dhe në fund nuk marrin illa ma kuddira leh, vetëm atë që Allahu ka caktu për ta. Vëllezër dhe motra, vazhdojnë mundësia me njëtë shumë me njerës që kanë arritë pasurinë, pasurit madhe. Mirë po kanë harru rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ju betohem në Allahut subhanahu wa ta'ala, se njerëzit më të dëshruar, njerëzit më në drenga, janë ata që kanë pasuri dhe ja kanë sjellë shpinën rrugës Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe çdo ditë kemi raste dhe ankesa që vinë edhe tek unë personalisht me kërku zgjidhje. Vjen njeriu dhe thot, mi ka humbur djalin 2 milion euro në kocë. Do shta ne mendojmë se ajo familje është duke bo qef. E vjen dhe thot, derin do me cahati duhet me i dhonë edhe 500.000 euro kamat. Nëse nuk i jap, qohet. Që me ma? Nuk kam kohë thot me marë kredit, se në dëmëllet duhet me e këthy kamatën. Apo vjen ai tjetri dhe thot, ja kam qitë biznisin djalit, po kam gabu, se prej se ka fillu djali me vapari, nuk e njef ma as babën as nanën. Unë kam ku për te, se s'ka dosh me emësu, fëmiz ma par rrugën e Allah, që ma tala para sa e jetë pasurin dorë. Erdhë investitori prej Kosovës, Levi Jadranin, për me ba hotelin Hilton, miliona euro investim, pronari i pumpës Shell, që ka përmi 100 pumpën Kosovë, u këthi prej ulqinit në villën më të bukur, midis Prishtine, bën Vendrasi. Nuk e gjeti lumëtori në vdesi. E aji njeri cili e bënë vetërasi, aji nuk e bënë satë për satë. Aji baja ki kohë ka nejtë me kanapë në qafë, dhe i sa ka pinë vetin që duhet me e vra vetin. Pra të dhe se lumëturia e vërtet është vetëm në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Nuk është e logjikshme me e besu Allahun si Zotë, dhe Allah s.w. me nga tregu neve se si arrijet në të rria në këtë botë dhe në botën tjetër, e ne me i thanë Zotit nga të beson ty par na pa prevon pak në rësh me e qëtë në të rria. Kemi mundësi ne me qenë më të ufë se kriju se jonë se Allah s.w. i cili në ka kriju. El muslimu Akhul muslim. Muslimoni është vëllai muslimanit. Vëllai për hir të Zotit do të thotë
me dosh për mua atë që tëm për vete, po me dosh me shpirtë dhe me zemë. Pra të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ska besu as kush për jush deri sa ta don për vllahun e tij atë që don për vete. Vllahu për hir të Zotit duhet, apo është që vllahu yt me qenë i mbrojtur nga gjuha jote, deri ti, familja ti, dhe me qëndru besnik edhe pas vdekjes ti, familjes ti. Vla për i të Zotit o thot, që brenga e ti, me qenë në brenga jote. Me folë këmsimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhen orë të tëra. Mirë po, nuk do t'ju marrë kohë më shumë, pasi që do të vazhdojtë edhe me programin për me përkujtu dhe me këndu pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ashtu si që në ka bashku në këtë vend, pra interes, vetëm për i ti, në bashkojnë gjennetin e ti. Dhe lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që në bashku në gjennetin e ti me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Amin.